Edi Rama po tregon se nuk dëshiron që të ndjek procesin ligjor, por në vend të kësaj, ai ka vendosur që të organizojë grupe të vogla mbështetësish që përpiqen të shkaktojnë kaos. Edi Rama thot manipulim, por mjafton vetëm të ulet para ekranit dhe të shoh se votat po numrohen në mënyrën më të drejtë dhe transparente si asnjëherë tjetër. Pse nuk e kupton Edi Rama se fitoria nuk vjen nga tabelat paraprake, fitoria vjen nga sa vota ka marrë. Pse nuk e kupton Edi Rama se nuk ka rëndësi se sa protesta bëhen, rëndësi ka sa vota ka marrë. Pse nuk e kupton Edi Rama se nuk ka rëndësi se sa herë ai deklaron fitoren, rëndësi ka sa vota ka marrë. Pse nuk e kupton Edi Rama se nuk ka rëndësi se sa akuza absurde ai bën, rëndësi ka vetëm sa vota ka marrë. Pse nuk do Edi Rama që çdo vot në Tiranë të numërohet?